Mos u mërzit dhe mos u pikëllo. I dashur mik, mos u mërzit dhe mos u pikëllo, për shkak se ke provuar trishtimin dje, por nuk të ndihmoi. Djali yt dështoi në provim, por pikëllimi yt nuk e kaloi. Babai yt vdiq, u hidhërove, por ai nuk u kthye në jetë. Mos u trishto dhe mos u pikëllo nëse je i varfër, sepse dikush tjetër është i zhytur në borxhe. Nëse nuk ke një mjet të transportit dhe një veturë të cilën e dëshiron, të tjerët i kanë humbur edhe këmbët. Nëse vuan nga dhimbjet, të tjerët janë të shtrirë në spitale me vite të plota. Nëse ke humbur një fëmijë, të tjerët kanë humbur të tërë fëmijët në një aksident të vetëm. Mos u trishto nëse ke mëkatuar, por pendohu. Nëse ke gabuar, kërko falje. Nëse ke bërë keq, përmirësohu. Mëshira e Zotit është e gjerë, dera është e hapur, falja ekziston, Ramazani gjindet, pendimi pranohet e, me lejen e Allahut, Zoti i fal. Mos u trishto, sepse caktimi hyjnor është shkruar, ajo që është destinuar do të ndodhë. Lapsat janë të ngritura, fjalët janë të mbyllura dhe të gjithë të tjerat janë të përcaktuara. Pikëllimi yt nuk ndryshon realitetin, as nuk e shtyn, as nuk e përshpejton atë. Nuk e rrit, as nuk e zvogëlon. Vetëm se ta rëndon mendjen dhe ta rëndon zemrën. Mos u trishto, sepse jeta jote është vërtet lumturia dhe qetësia e shpirtit. Prandaj, mos harxho ditët e tua në trishtim, mos i çrregullo netët në shqetësim dhe mos shpërndaj lumturinë tënde me hallet e jetës. Mos shkatërro kohën tënde, sepse Allahu nuk i don ata të cilët e humbin kohën për kot. Mos u mërzit se ti ke lutjen. Di të përulesh në pragun e Zotit të gjithësisë, di të kërkosh ndihmë nga Mbreti i gjithë mbretërve. Ti ke në dispozicion pjesën e tretë të natës, ti ke në dispozicion Ramazanin dhe ke në dispozicion sexhdën kur balli yt e takon tokën. Mos u trishto sepse ti pi ujë të pastër, thith ajër të freskët, ec në këmbët tua të shëndetshme dhe flen natën i sigurt. Pse pikëllohesh? Mos u trishto dhe mos u pikëllo se ti je rob i Zotit dhe Zoti yt është i mëshirshëm dhe më i madhi. Falënderimi i qoftë Zotit tonë më të madhit, Walhamdulillahi Rabbil Alemin. Mos u trishto. Wassalamu alejkum wa rahmetullah.